Ngasot qytetarët që posedojnë dokumentacion të rregullt për punë të përkohshme jashtë vendit, nëpërmjet një aplikacioni të veçantë online në webfaqen e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, do të mund të regjistrohen për të votuar në zgjedhjet e 11 dhjetorit. Ky aplikacion është shumë i thjeshtë dhe shumë efikas, me që mundson gjenerim automatik të të dhënave të cilet janë në listën zgjedhore. Këtu do të ceki se funksionon në dy mënyra, me atë që njëra mënyrë e plotësimit është ajo kur paraqitet qytetar për të cilin Ministria e Punëve të Brendshme ka të dhëna se ai qytetar gjendet në punë të përkohshme ose me qëndrim jashtë vendit, dhe varianti tjetër për qytetarët të cilët gjenden jashtë vendit me punë përkohshme ose me qëndrim të përkohshëm, mirë po Ministria e Punëve të Brendshme nuk ka asi të dhënash. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve nuk ka të drejtë të propozojë ndryshim apo plotësim të ndonjë ligje, thotë zëdhënësi Shabani, në lidhje me numrin e pabarabartë të votuesve në njësinë zgjedhore, më saktësisht në njësinë e 6. Shabani shpjegon se Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve i organizon zgjedhjet sipas dispozitave ligjore të Kodit Zgjedhor. Megjithatë, sipas kryetarit të organizatës qeveritare civil, për momentin nuk ka kushte për zgjedhje të besueshme, por siç thot, nuk ka kushte as për shtyrjen e tyre. Sido që të jetë, në Maqedoni aktualisht nuk ekziston kushte për zgjedhje të lira, por gjithashtu nuk ka kushte për shtyrjen e tyre, të caktuara me 11 dhjetor. Problemi është fakti se jo vetëm lista zgjedhore, por edhe korrupsioni politik të dhunë e strukturuar vazhdojnë të funksionojnë pa pengesa në të gjitha nivellet dhe pjesët e vendit. Në bazë të afateve të miratuara, më 28 tetor, lista zgjedhore do të vihet në kontroll publik, ndërsa do të mbyllet më 11 nëntor. Më 1 dhjetor, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve duhet t'i nënshkruaj certifikatat nga lista zgjedhore. Më 11 nëntor, mërgjimtarët do të mund të regjistrohen për votim. Deri më 11 nëntor në mesnat, partitë duhet t'i dorëzojnë listat e kandidatave, kurse më 21 nëntor fillon fushata zgjedhore që duhet të përfundojë më 9 dhjetor. Për ndryshe, në bazën e Ministrisë së Brendshme, të personave që jetojnë jashtë vendit gjenë rreth 80.000 qytetarë. Siç thon nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, paraqitja e tyre për votim do të zgjat deri më 11 nëntor.